Ajo vjen me këngë të reja, projekti, videoklipe e shumë gjëra të tjera. Njihet shumë edhe për skandalet e saj. Është kjo Shkenda Dubova që me stafin e Express Rose ka realizuar një storje mjaft interesante. E shohim së bashku. Kjo që po e shihni nuk është ndonjë sirenë, është një këngëtare e njohur për publikun shqiptar, e përfolur në gjithçka, për lidhjet e saj, për këngët dhe për intervistat e saj interesante në media. Është kjo seks bomba Shkenda Dubova, e cila shumë shpejt pritet të vijë me një projekt të ri. Kënga e Mereka më konë diçka që ka me qenë disa fjalë që nuk jam përmend deri tash, ndoshta si një femër pak nashta me thy tabut e tona, se s'do me thonë me thy tabu vetëm me u zhvesh. Kështu që këngën, tekstin e ka bo Getinjo, po me ide timën. Zapi edhe Krisi e ka bo muzikën, edhe orkestrimin e këngës. Unë e kom knu. Kështu që mendoj që ka me qenë diçka një projekt ma interesant, njerëzit jam mësu me pa shumë Shkendën ashtë të butë ta mëllë, kështu që ka me qenë një projekt pak ma ndryshe. E përfolur si një këngë me një tekst paksa erotik, Shkenda na tregon të vërtetën. Nuk është erotik teksti është ndoshta një temë aktuale që ndoshta fatkeqësisht ndodh edhe te ne në Kosovë. Kështu që një fjalë nga teksti jem i arshëm është, më thonë, fillimi i këngës është tupi shisha edhe koka. Do me thoni shumë aktualitet që e kemi të pranishëm. Ajo ka bërë edhe më parë fotosesion nudo, kurse një të tillë, edhe pse e ka realizuar, ende nuk e ka publikuar. Po, nuk kom pas me pru fotografit në shkurt, po kom dru mendjen pak. Për arsye se ndoshta ishte shumë dimër edhe me dalë minjerë mu dok shumë, jo diçka shumë hot mu dok për me bo në dimër, ku që besej që në verë dhe sytë në mëson me pa, edhe me ma mirë me i bo në verë. Unë e se ndëgjeja s'kënd. Jam shumë shtet veti paka shumë ashtu, kështu që normalisht pak e mora pak si shaka. Nuk di, është një gjatë që unë e du më pëlqen, ndoshta edhe as nuk e kemi bo fjallë, me thonë ata që atë du të me dalë, as du të me dalë, është dëshira e cila unë e du me dalë. Por a ka bërë ajo kohëve të fundit ndonjë intervenim kirurgjik? Nuk e di në as di, a pse kam nevoj për kirurgjik nëjse? Jo, përveç gjokësi që e kom pranu që e kom bo, unë nuk kam as një intervenim tjetër kirurgjik. Intervenimi jam kirurgjik është që unë zgjona ndoshta mëngjes dhe bëj shumë fitness, edhe normal që një ndoshta për disa linja pak më të bushura, gjithë menojnë që Shkenda është e shëndosh, për faktikisht Shkenda ka më shumë muskëj se sa. Nuk i du femrat e dobta. E çka thot ajo për intervenimet plastike të femrave shqiptare dhe të këngëtareve? Jo të kompleksume, po dokën shumë të këqija. Me thëmë shumë të mërshme dhe shumë ftyrat njejta. Kështu që gjysma njerëzit përreth që më njohin, e din që Shkenda e ka ftyrën të vetën, as nuk ka botox, as nuk ka, nuk i ka ato fillera qa pëthirën ato. Kështu që mu po më dokën ka njerë si Michael Jacksona krejt, dyqy shumë një ftyrë. Po edhe pjesëtarit e estradës tonë nashta jenë bo shablon, jenë bo shumë njejta. Nuk po uftem për gjitha, se i kemi shumë të bukra femrat në estradë, mirë po, pak e kanë të pru. Shkenda ka kohë që është në lidhje, por apo ndihet ajo rehat në lidhjen e saj me Labin? Jeta personale është për mashallah, kështu që të dashurën e kam super diçka. Mirë është, kena një jetë shumë qetë, shumë të mirë, përderisa që thash unë nuk dëgjoja s'kënd, dhe me thonë përderisa s'ma prish shefin për kur gjë që atëherë normal që do të më konë gjithçka okej. Megjithëse edhe unë kam një respekt shumë madh për të dashurin tem. Jemi shumë njëjtë ndoshta njëri me tjetrin. Ndoshta daj me dash me bëj një fotosesion nudo se është shumë seksi edhe unë e kisha thonë bëne. Shkenda nuk heziton të flet edhe për marrëdhëniet seksuale. Marrëdhënie. Unë një intervista kur po dal po do të më thonë gjithçka. Ka njerë me thonë drejtën, as unë edhe i dashur jam, kote fundi menzi po e gjejmë kohën ndoshta me bë marrëdhënie. Kështu që nashta është edhe ajo që s'ka kur gjë të reja diçka ka marrëdhënie seksuale. Por çka i tha Labi Shkendës në momentin kur ata bën aksident me makinë?
E kena pas një labi vozit shumë shpejt edhe unë hiç se du qaj vozit shpejt, kështu që shumë ma interesant ja ka qenë që në momentin që kemi bu aksident, nuk unë ka pyet që shje për tha e theva kirin, se sa e ka ble, kështu që unë jam di shumë e dëshprume. Edhe pse ka kohë që labi dhe shkenda janë në lidhje, ata ende nuk kanë vendosur kur do të martohen. E për fëmijët, shkenda ende nuk ka një numër se sa do të dëshironte ti kishte. Jo, jemi shumë, ndoshta edhe labi thot ka njerë nuk jam edhe shumë i gatshëm. Me ndoshta na veç bashkëtojmë, ai përderisa dhe ajo është një gjysmë martese, kështu me dash me kurorzu, dashnin tonë besoj që i vjen koha dhe asaj. Do të më përkushtu, se nuk besoj që kisha mujt më, që si bëj fëmijë do t'mi bojnë çdo vjet nashta ka një fëmijë do t'me bojnë. Se unë kam qef shumë, kështu që ma mirë mi bojnë ma shpesh. Nëse ajo bën dasmë, si do të dukej ajo? Mu më pëlqejnë dasma shqiptare shumë. Ndoshta krejt jetën tem 2 dasma jem konë, kështu që ndoshta për mos m'ja aprish familjes së labit qefrin, nanës dhe babës së tij, se ndoshta kanë edhe drejtësive labin, për atë arsye ndoshta nuk ja kisha prish edhe e kisha pranu edhe me tupana, edhe me daulla, edhe me marrë me kere si këty në herë, kështu që nuk isha kundërshtu asnjë lloj gjëje, përderisa ata martojnë djalin e tyre. Plot. Ndoshta këtë kolegë di kisha thirrë, si nani është shumë i mirë, Meda është shumë i mirë, labi, kështu që janë këngëtar tamam dasmave, këndojnë shumë mirë. Njonin prej këtyre veç e kisha thirrë. E a do të ndronte ajo labin me ndonjë mashkull tjetër? Dhe ku do të zgjidhte të jetonte nëse do t'i jepi kjo mundësi? Labi. Ke prek në tela, labin se lo për askon. Do një vend tropikal. Vetëm t'jenë nxehtë, s'ka rëndësi cili vend me qenë, veç më konë nxehtë, edhe dimrit edhe verës edhe vjesht edhe krejt. Krejt në fund, shkenda paralajmëron një verë të nxehtë për fansat e saj, me hitin veror të saj, por edhe me shumë befasi tjera që i presin prej saj.